Ndërtimi i bypassit pranë kalasë Gjirokastrës është në fazat përfundimtare. Vetëm pak ditë na ndaj në inaugurimi i këtij investimi të rëndësishëm dhe të domosdoshëm për qytetin e Gjirokastrës. Lidhur mbi ecurinë e punimeve dhe pengesat e hasura deri tani, u prononcua nën kryetaria e bashkisë, Jori Damuho, e cila na bëri të ditur se ishte një teren i vështirë për këtë vepër inxhinierike. Jemi në momentet e arredimit urban, dekorimit. Pjesët ndërtimore më të rëndësishme kanë mbaruar, masat inxhinierike të cilat do të bënin përforcimin e shpateve dhe do bënin stabilizimin e gjithë terenit të projt, pothuajse janë të gjitha të përfunduara. Aktualisht jemi duke instaluar gjithë bandierat të cilat do të bëjnë dalimin e qytetarëve për të aksesuar rrugën e automobilistike. Përveç se faktit që ky investim bën një lidhje urbanistike lagja e poshtme e qytetit dhe gjithë fluksi që do të mirësjellë gjithë turistët dhe pjesë të sipërme të saj, do të jetë dhe një hapësirë re urbane e cila do të japë mundësi qytetarëve të Gjirokastrës të shfrytëzojnë këto hapësira të shumë munguara, sidomos për shkak të terrenit dhe të formacionit gjeografik që qyteti Gjirokastrës ka në mungesë të madhe të hapësirave urbane. Do të kemi këndet të dedikuara për fëmijët, do të kemi këndet të dedikuara për moshat të ndryshme që të cilët mund të kalojnë bazitën e tyre në këtë peisazh fantastik, po gjithashtu dhe për të gjithë turistët që do të vinë në qytetin e Gjirokastrës. Ky ka qenë një teren i vështirë dhe realisht dhe projekt i vështirë, është një vepër inxhinierike, nuk është thjesht një rrugë apo automobilistike apo një ndërhyrje modeste. Dhe normalisht duke qenë në një afërsi të tillë me le të themi monumente të këtij lloji kategorie, normalisht ta bëjmë punën pak më të vështirë, por që ne ja kemi dalë me sukses, duke mos humbur vlerat tona të trashëgimisë kulturore, por mbi të gjitha duke i rivlerësuar ato. Mund të sjellë një shembull të rëndësishëm këtu faktin e urës së vogël, e cila ka qenë le të themi dhe tematika më e madhe që është diskutuar gjatë gjithë pyetjeve dhe pikpyetjeve që dolën mbi statusin e Gjirokastrës në UNESCO, e cila nëpërmjet kësaj rruge dhe nëpërmjet investimi është rivën në funksion, do të thoja. Fehim Halili, nën kontraktori bypassit, u shpreh se puna është pezulluar 3 herë dhe fal bashkëpunimit me bashkinë dhe instancat e tjera, u arrit që të realizojë me sukses ndërtimi këtij bypassi. Ka qenë një projekt shumë i vështirë. Firma ndërtuese GBG ka ndërtuar veprat mëdha, por kjo ka qenë shumë e vështirë. Po dhe nga njerëzit, po dhe nga tereni, po dhe nga trashëgimia kulturore, janë mbledhur të gjitha dhe e kanë bërë shumë të vështirë projektin, është pezulluar 2-3 herë, është anulluar projekt 2-3 herë, është bërë prapë në bashkëpunim me drejtorinë me monumentet e kulturës, me ministrinë e kulturës, me trashëgiminë kulturore, bashkia po, deri të marrë firma përfundimtare UNESCO-s. I kemi realizuar deri tani me sukses, me vështirësi po me sukses, që të mbronim të gjitha si urën e Zezebilit, si urën e vogël, si kalan. Jemi në përfundim të projektit, në tani jemi në sinjalistikën rrugore, në gjelbërim. Gjëja kryesore është që janë mbjell aq gjelbërim dhe aq shumë pemë sa në asnjë projekt tjetër. Por problemi është se sa do t'i mbrojnë qytetarët gjithë investim. Ja është bërë gjithë kanalizimi i ujrave të bardha, i ujrave zeza. Investimet e fundit në qytetin e Gjirokastrës jo vetëm që po i rrisin vlerën dhe bukurinë këtij vendi me histori dhe kulturë, por që po ndikojnë drejt për drejt edhe në zhvillimin e turizmit dhe sektorëve të tjerë ekonomik dhe social.